Mbrëma të nderuar teleshikues, mirë se keni ardhur në publikisht për sonte. Mënyra e jetuarit edhe oferta që t'jep realitetin në Shqipëri nuk kanë sësi të mos na ngarkojnë psiqikën thuajse çdo ditë. Pafuqia ekonomike, zhurma politike, pamundësitë sociale e shumë të tjera janë të gjitha kontribues të pavullnetshëm të problemeve që shfaq shëndeti ynë mendor. Pa kohë më parë, një ri goditi në mënyrë të paprecedent një drejtues të rëndësishëm politik, pa u ndalur tek gjendja e tij apo pa bërë konspiracion mbi ndonjë sekret të fshehur mes marifetësh. Fakt është që secili prej nesh nuk kalon thuajse asnjë ditë pa shfryrje nervash, pa marr stresë dhe ngarkesa, cilat gradualisht na ndikojnë sjelljen dhe reagimin social. Ndërkohë brenda shtëpisë sonë vjojmë ta kemi kompleks të madh, përpjekjen për të nisur kurimin e shqetësimeve vendore, për hir të atyre që në jargon e quajmë sytë botës. Nga ana tjetër, strategjitë e posaçme qeverisë dhe infrastruktura që duhet të shoqërojë ato janë ende element që nuk marrin vëmendje, sado në rritje shfaqet problem. Për këto dhe problematika që lidhen me sa tham më sipër do të bisedojmë sonte në publikisht me një panel shumë interesant të ftuarish të cilët kam kënaqësinë t'i prezantoj tani. Kam profesorin Gzim Tushi, sociolog, mirëmbrëma zotit Tushi. Mirëmbrëma, faleminderit. Faleminderit me mua në studio. Kam zonjën Marcela Lekli, psikologe, mirëmbrëma, faleminderit që jeni në studio. Kam zotin Artan Monushaqe, jurist, aktivist i shoqërisë civile, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua në studio. Kam kënaqësinë të kem Sonila Mllojën, kolegen time, redaktore e çështjeve sociale në Radio Televizionin Shqiptar, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua. Faleminderit. Profesor, po nis me ju, është përshtypje apo ka vërtet një rritje të shtuar këto kohë të ngarkesës psiqike tek individët? Jo, nuk është përshtypje, është një realitet. Në fakt nuk është një fenomen nacional, nuk është vetëm tek ne, është global dhe ne duhet jemi të vërtet. Kemi hyrë në një shekull të ri, psikologët, sociologët, filozofët, analistët, psikoterapistët kanë parashikuar që intensiteti i shqetësimeve sociale është në rritje për shkak të natyrës që ka kjo shoqëri individualiste, një shoqëri në garë, një shoqëri që krijon strese, në një shoqëri nuk ka pauza, nuk ka qetësi, domethënë në betejën e vazhdueshme të njeriu që ndan suksesin nga disfata, nga dështimi. Të gjitha këto kanë sjell një temporitëm jashtëzakonisht të madh, pra këtij kapitalizmit, këtij turbokapitalizmit të shpejtësive të mëdha, duhet të përshtatet ky njeriu. Dhe në këtë konkurrencë, në këtë rivalitet midis shpejtësive të jetës, pabesive të saj, dëshpërimeve që ajo sjell, midis pritmënive që ka njeriu dhe realiteteve që realizon, krijohen zhgënjime, iluzione, deziluzione, paqartësi ndaj vetes, mungesa të piketave të orientimit social tek njeriu. Në fakt ka shumë njerëz që janë marrë, ka shumë filozof, sociolog që merren me këtë punë, po francezët janë të famshëm në këtë punë dhe ata kanë parashikuar që ky shekull, shekulli 21 do ketë probleme shumë të mëdha, bile sipas tyre fenomenet e skizofrenisë, që është një nga ato që besoj mund të diskutohet, do të ketë zhvillime shumë të mëdha. Në shoqërinë tonë pa diskutim është fenomeni është shumë i dukshëm. Keni parasysh në 3 dekada tek ne ka ndodhur një përmbysje e madhe materiale, konceptuale dhe psikologjike. Domethënë kemi kaluar nga ajo shoqëria në turm, nga ajo shoqëria barazitariste në kënet, ku nuk kishim garë, nuk kishim shqetësime, nuk kishim rivalitete, s'kishim luftë politike në kuptimin e brendshëm të saj. Pra njerëzit në një farë mënyrë duket sikur ishin të barabartë në thonjza, një për të gjithë, të gjithë për një, dhe kjo krijonte një ndjenjë tek njerëzit që kishin një qetësi, një stabilitet ekzistencial në raport me veten, në raport me politikën, sepse bie që kufit ishin të vendosur, pra nuk kishte labilitete që ti televizjet kishte liri, pavarësi të mendoje. Dhe u kaluan në një shoqëri tjetër, krejt befasisht në një shoqëri të themi komunitare, kolektiviste, supersociale, anti-individualiste, kundër liberale, në një shoqëri liberale, individualiste, me pronë private, me ku bara jetës, në qofë se në atë kohë, për shkak të idesë së shtetit social që mbante përgjegjësi, dhe individi mbante më pak në raport me shtetin, që ishte një gënjeshtër e madhe, dhe ne e pam atë se çfarë ishte, kemi kaluar në të shoqërin e re, ku gjithçka është mbi shpatullat e individit. Pra, individi është përgjegjës për jetën e tij. Kjo gjendje që para jetës, që nga djepi deri në varë, tani më nuk është më në duar të shtetit, pra shteti nuk ka më role dhe përgjegjësi, është e individi. Kjo ka bërë që të kemi pikërisht ta njerëz që psojnë këto zhvillime, këto dëshpërime, shpesher janë të karakterit moral, të karakterit material, burojnë nga varfëria, burojnë nga konfliktet e brendshme, burojnë, sepse në fund të fundit këto shqetësime që kanë njerëzit sot, dy faktor janë, po është faktori brendshëm, që ka të bëjë me administrimin e proceseve brenda vetes, pra do të thotë jesh në gjendje që ti në këtë terren me këto kundërshtar, me këta armiq të themi, të dish të manovrosh, të sigurosh suksesin dhe të shmangesh rrezikeve, ky është i brendshëm, po është dhe një jashtë, presioni që na vjen nga jashtë. E në këtë luftë për të siguruar të ekuilibrin ekzistencial, fizik dhe psikologjik, do e mos i ka njerëz që nuk e përballojnë dhe pastaj shfaqen këto fenomene që kanë të bëjnë me sëmundjet mendore,
me këtë termin që ka një labilitet shumë të madhë, në për vite ka ndryshuar, tani kemi arritur që kemi gjetur stabilitet linguistik, kemi thënë që do ta quajmë sëmundje të shëndetit mendor, se para ka qenë shëndeti psikologjik, shëndeti psikiatrik, shëndeti emocional. Një problem më shumë edhe për të orientuar qytetarët, për të kuptuar dhe ata vetë se çfarë kanë, edhe për të marrë... Për të bërë marrëveshje në fjalës, për të na kuptuar njerëzit kështu do ta mbajmë. Kemi të bëjmë me problemet e shëndetit mendor. Marcela, si po e sheh ti gjithë këtë situatë? Dëgjova përveç me raste specifike. Dhe nuk kisha asnjë pikë as surprizë nga ajo që tha profesori, por duke ditur që normalisht kohët e fundit në vendin tonë shëndeti mendor është bërë një problem, si ajo e dhunës në familje, do të thonë është kthyer edhe shëndeti mendor në një fenomen sot. Por shkaqet janë të shumta, që mos përsërisim edhe dialogun, por akoma nuk është bërë në kulturë, në familjet tona, se janë akoma me mentalitete patriarkale, me mentalitete sociale, më thënë të zonës, të komunitetit, më thënë nuk janë të hapur dhe të kërkojnë ndihmë, dhe kjo është një problem, qofë për ne si ekspert, qofë për institucionet, qofë se dhe personajët të tjerë që mund t'i rrethojnë, sepse dhe mendojnë akoma se është turp që unë t'a qoj vajzën ose djalin, ose ta shprej me një mik ose mikesh që të japi një orientim se ku duhet ta çoj, më thënë, por mbyllen ato vorbullën e tyre dhe mundohen të mbajnë në kulturën e tyre ose në tradicionalet të familjes e tyre. Po kjo është gabim, sepse në nga një moment të caktuar, në qofse nuk merr një trajtim në kohë, kur duhet, në hapat e para, që mund tjetë, në qofse të problemet të vogle, se nga problemet e vogle normalisht fillojnë dhe problemet të mdhaja. Por ne përgjithsisht e kemi e që hajse s'kemi gjithë se do kaloj, pim në i qetsus, ose kemi ngarkesën e punës, ngarkesa shkollës, ose shumë problemet të tjera si që janë në çdo familje tona, dhe normalisht vazhdojnë gradualisht edhe vazhdojnë edhe në masa ekstreme, si që ka ndodhur dhe kohët e fundit. Por, unë dhe qoja që duhet jemi ne, qoftë ne mund të kemi një personazh familjar, apo një mikun ton, apo familjarin, apo në komunitet, o miqë të anë të përbashkët që pak të orientohen, të flasen dhe të kurohen. Në momentin që ne heshtim, kjo është ajo që ne të presim. Jemi ende në këtë fazë, pra kemi akoma shqetësim. Po shqetësim është kjo, sepse në momentin që ne nuk kemi një komunikim ose një referim nga personazhet të caktuare që ka një individ që ka nevojë për ndihmë, ne atëherë në momentin që ndodh gjithçka, atëherë ne është me probleme të shëndetit mendor që në atë moment ne s'kemë çfarë bëjmë asgjë. Do thonë keqja kaloi. Mund të kemi viktima. Ndoshta siç ndodhi edhe pak ditë më parë dhe do e analizojmë edhe gjatë emisionit. Sonila, ti e ke pasuruar edhe në kronika, po jo vetëm në kronika, ke edhe aktivitetin tënd të përditshëm. Çfarë shqetësimesh na vijnë nga mjekët psikiatrë dhe si është realisht situata? Pak më parë po flisnim jashtë studios edhe për një sondazh ose studim që keni bërë së fundmi. Po, në fakt, ajo çfarë vihet re në dukje nga mjekët psikolog, por edhe nga ata psikiatër, është mungesa një depistimi kombëtar për sa i përket problematikës së shëndetit mendor. Ne u bën kohë që nuk kemi të dhëna konkrete, zyrtare, për sa i përket masës, ato që tha edhe parafolsia, që nuk dim se sa prezent e kemi këtë dukuri në shoqërinë shqiptare. Dhe kjo ndodh për dy arsye, për shkak të stigmës, si që tha, por njëkohësisht edhe për shkak të asaj që shumë të dhëna rrjedhin drejt kanaleve të klinikave private dhe spitaleve private. Kartelizimi i këtyre personave në këto klinika asnjëherë nuk bëhet i dukshëm për pjesën publike, që do të thotë të dhënat ruhen aty dhe nuk shkojnë dhe nuk ka një marrëveshje që të shkojnë nga privati tek shteti dhe shteti të ngrerë, le të themi, një statistikë kombëtare. Përveç kësaj, shumë njerëz zgjidhin rrugët private të diagnostikimit, por edhe të trajtimit, për shkak edhe të mos dukjes ose mos rrjedhjes së të dhënave nga sistemi publik. Sepse mendojnë se duke shkuar në një klinikë private, aty janë më të mbrojtur nga sytë e botës, janë më të mbrojtur edhe nga sytë e personave që punojnë në sistemin publik. Rritja e stigmës vazhdimisht nuk bën gjë tjetër vetë se frenon pafundësisht njerëzit të qasen trajtimit. Dhe mos harrojmë që ky nuk është vetëm trajtim i një periudhe të shkurtër, por këto janë edhe trajtime afatgjata. Nga një studim, jo një studim, por le të themi një matje, më mirë le të themi që gazetarët e shëndetësisë të grupuar bën në zonën e Elbasanit në 1100 nxënës nga mosha 14 vjeç deri në moshën 17 vjeç, u vënë re se
26% e të pyeturve, pra gati 1/4 e target grupit të depistuar, shprehën simptoma të moderuara deri severe, pra të rënda, të ankthit. Ndërsa 27% shprehën simptoma të moderuara dhe të rënda të depresionit, pasi këto ishin dhe dy elementet që u matën gjatë të depistimit. Por të thuash që të rindë e sotëm, tek mosha adolescente, 1/4 shpreh këto simptoma, nuk themi vuan, sepse për të vuajtur duhet vendosësh diagnozë dhe duhet vlerësimi thelluar, por kanë shprehur simptoma të moderuara deri të rënda. Për shumë tek rasti i ankthit, nga ky 26%, 6% ishin të rënda simptomat. Ndërsa tek depresioni, më falni, po thar, tek depresioni 27%, 7% ishin me simptomat e rënda. Dhe ky është një element, një këmban alarmi, që duhet i kthejmë syt nga të rinjtë, sepse ky është një brez që gjendet në një ndrysni të jashtëzakonshëm për shkak edhe të përdorimit të rritjeve sociale, për shkak edhe shumë të problematikave që janë, po ti ndisesh bëhet një listë shumë e gjatë, por mos harrojmë se ky është brezi që do vi pak më vonë, ky është brezi që do krijojë shoqërinë shqiptare dhe ka një problematikë kaq të theksuar që në fillesat e tij, që në adoleshencë. Nëse juve keni informacion nga ajo që keni matur në Elbasan, janë persona këta të rinj që për herë të parë i bënin të ditura këto shqetësime të tyre? Këtu mati, këtu pyetje, të për paktën nga anketimi që u bë, ata përballeshin me të tilla pyetje për herë të parë. Domethënë, as ata vetë dhe një nga pyetjet ishin a kishte shkuar ndonjëherë tek psikologu? Ky është fatkesi e madhe dhe edhe mjekët këtu prezente dinë që ne nuk kemi psikolog për adoleshentët e rinj në Shqipëri përveç se në Tiranë. Dhe nëse një adoleshent ka probleme të theksuara ku kërkon ndihmën e psikologut, të çan moshë ishte sondazhi? Deri në moshën 17. Në niveli ulët nga cila moshë? Nga mosha 14. Por në çdo shkollë në Moskaboj kanë psikolog. Çdo shkollë nuk i kanë edhe në rrethe, nuk i kanë aty psikiatër, 6%. 1/6 është në perëndim. Do të thotë, shikoni, si rregull, shoqërit më të akseleruara, më të zhvilluara kanë më shumë probleme që kanë të bëjnë me shëndetin mendor, apo jo, për shkak të ritmit të madh terrorizues të merrus që ka jeta, dhe gjithmonë shtohen këto dhe te ndjejnë edhe fëmijët. Është i shtuar dhe ky faktor i teknologjisë, është faktor shtesë komplementar për to. Është një nga faktorët që ka agravuar. Po do të thot fakti aty 1/6, edhe kur flas për sondazhet amerikane, 1/6 e fëmijët adoleshent kanë probleme shqetësime të shëndetit në nivele të ndryshme që nga kujdun dëshpërimi, ankthi, pasiguria etj. Kjo tregon që tek ne ka duhet vlerësuar. Në qoftë që në nivel kombëtar do të jetë sepse është e çuditshme që target grupi i përket një standardi që unë mendoj se është i pranuar paktën nga konsulenca që kemi bërë me mjek, është i pranueshëm për studimet që kryen me karakter të shëndetit publik, sepse është një target grup që e kalon 1000 vete, 1000 persona. Dhe profesori me të drejtë thotë që është një marzh që duhet marrë në konsiderat, sepse po i afrohemi statistikave ndërkombëtare. Aq më tepër që duhen bërë matje të thelluara edhe në zona të tjera, u zgjodh Elbasani pikërisht edhe për afërsi në fakt, sepse ishte një zonë afër kryeqytetit, por kam përshtypjen se po të shtrihemi më tej do gjejmë probleme. Artan, në shoqëri si i shohim këto raste, si i pranojmë, si ndikon shoqëria që ti fshehim ose ti tregojmë shqetësimet që mund të hasim? Shiko, profesorët e nderuar dhe paneli i ftuar diskutuan shumë mirë. Ne përballemi midis dy fenomenëve, ajo që quhet përplasja e qytetërime ose clash of civilization, edhe fenomeni brunch. Te fenomeni brunch do përfshijmë shikoj tipologjinë komunitare ose të familjes shqiptare. Ne natyrisht që mbas 90 dhe këtej vim në një model tjetër përse i përket globalizimit, vim me fenomene të pandeshura, përpos dinamikës që ka vetë shoqëria në zhvillimin e, të teknologjisë, të shkencës, të psikologjisë, të ligjit, pra të gjitha këto. Dhe ne jemi në momente të pandeshura me këto dhe kryojmë një përplasje, qoftë nga jashtë, pra ato që quhen mbi institucione nacionale nga jashtë, po qoftë edhe e drejta tradita nga brenda.
si shofim ne në këndvështrimin tim, zonja Sonila dha një statistikë që unë nuk kisha informacionin, po edhe profesori bëri deduksione dhe kjo më ndihmoi shumë që unë të kuptoj një standard. Pra, ne jemi afër standardit evropian për sa i përket nivelit të problemeve të shëndetit mendor, kryesisht të moshës adoleshencë. Po, pak a shumë, unë besoj që këtu duhet jetë edhe raporti i popullsisë. Diku më shumë, diku më pak, mendoj unë. Si e ndeshim ne këtë fenomen në shoqërinë tonë? Natyrisht që ne familjen shqiptare, kur institucionet janë më të dobta, familja në shoqëri merr rol kryesor. Dhe unë shoh këtë familje shqiptare, pavarësisht atyre problemeve që ka, që ndeshet me këto fenomene të jashtme, ka mbrojtje, ka filtra, ka korniza. A mjafton kjo? Unë mendoj që jo. Ka ende. Duhet ndihmë institucioneve. Dhe këtu dalim te pjesa e stigmës apo të paragjykimi apo se si ne shohim një individ apo një grup shoqëror që ka probleme të tilla. Natyrisht ne me njerëz si diskriminojmë. Patjetër. Ka diskriminim në vetvete. E para, e dyta, duhet të largohemi çik këtij kompleksit që unë jap edhe mësim, jam edhe pedagog dhe më ndesh i kam edhe student me probleme të tilla dhe përpiqem që t'i marr me sportivitet, a bëj pjesë të, që të ndihet edhe pjesë e ekipit, apo në informacionet që i kemi ne, pra te i personet duhet punojmë më shumë për të ndjerë barazin brenda grupit. Pra ky është një element, po themi që që ne kemi përballemi në mënyrë të drejtë për drejtë. Po kjo ndodh kur këto persona e kanë pranuar këtë gjë. Pra e kanë folur, e kanë diskutuar. Shikoj, unë dua ta përmend shkarazi incidentin që ndodhi në bulevard me zotin Berisha pak ditë më parë. Përtej qendrimeve politike, nëse ai person vërtet ka probleme të shëndetit mendor, gjë që në fakt diskutohet ka apo jo, edhe për shkak se është mjekuar në një klinik private dhe ndodh ajo që tha Sonila, është ky problemi që e njohin se njohin. Nuk mund të jetë në lirit pa kufizuar apo. Këtu vim jo? Duhet sillemi me. Këtu vim në rrafshin institucional tani. Për ta diskutuar këtë pjesë. U natyrisht unë si qytetar, duke parë veprimet dhe mos veprimet e personit, sjelljen e tij, në parim personi natyrisht mund të ketë një kategori të problemit shëndet mendor, mund të ketë kategorin e debilitetit, imbecilitetit, idiotis, ankthit, stresit, depresionit, pra një nga këto kategorit që kanë detyruar, apo po themi, të veproj në mënyrë të tillë, po ky nuk ka shkak që të përjashton përgjegjësia penale, edhe sipas kodit penal. Si jurist, po. Absolutisht, se ajo është për mua është dashje drejt për drejt. Dashje drejt për drejt do thotë që me veprimet që ka bërë personi apo edhe me informacionet që kanë dalë në media apo edhe me shkresat e tjera, personi ka pasur të qartë qëllimin në vetvete për të kryer veprimin. Dhe në momentin që ti e ke të qartë veprimin, ti nuk mund të përjashtohesh në asgjësi juridike për të vepruar, që do thotë komisioni mjekësor, mjeku i familjes, nuk e ka referuar te psikiatri për të hequr personin zosin për të vepruar dhe për të filluar të marr mjekim masat mjekësore. Pra që mund të kishe masat mjekësore, mund të ishe një izolim në spital apo mbajtja me kujdestar në familjen e tij. Të dyja këto raste nuk i kemi të paraqitur, madje personi në rastin konkret ka qenë njëri integruar në kuptimin e institucioneve të ligjeve shqiptare, ka qenë pjesë e gjykatës që ka gjykuar për disa vepra penale, ka qenë si shflitet, ka qenë shkrimtar. Po, kishte precedent. Diku më tutje thuhet që është dhe informator i policisë. Mbase nuk është agjent për informator, pra mbetet relative. Më tutje ja ta mbaroj. Më tutje personi shohim që raporti mjekësor që ka nxjerr mjeku, na pikpam me ligjore, mjeku nuk përcakton një diagnozë sakt që i jep të drejtë edhe institucionit për të hequr zotësinë juridike dhe për ta përjashtuar në përgjegjësia penale. Këtë personi ka një rrezikshmëri të lartë për komunitetin normalisht. Personi ka rrezikshmëri të lartë për komunitetin se edhe veprimi është i dhunshëm në ambient publik kundër një lideri. Nëse një raport vlerësohet nga një specialist për katës, që u treguai i hapur për të mbajtur përgjegjësitë vet apo atë që ka deklaruar. Komisioni që ka. Jam shumë dakord për këtë. Komisioni i përcakton atë. Një diagnozë se cili nga ne mund të ketë një lloj ankthi stresi të caktuar, por kështu përjashtuar përgjegjësia. Ky pastaj sigurisht që bën se këtu janë ndryshe, po në rast se ka një rrezik shëndetëror lart, normalisht që ai do jetë izoluar dhe normalisht mund të ketë një kujdestar. Po këtë ne nuk e dim se sa. Abuzojmë ne me këtë profesor pra. Për të ushtruar, ka rrezik. Për të përjashtuar nga këto masa, domethënë për të izoluar ose për të marrë mjekime më kështu. Abuzojnë edhe mjekët dhe familjarët, pra ndonjëherë refuzojnë këto. Shikoni, pa diskutim kjo shoqëria shqiptare, shoqëri që ka mëkatet e veta dhe këto mëkate janë të shtyrë që nga profesionistët deri tek njerëzit e zakonshëm. Ky është niveli i qytetërimit tonë dhe ne duhet të jemi të vërtetë. Megjithatë, duke e përdorur si kasus belli rastin që ndodhi 6 dhjetorit, unë mendoj që
Ne, këtu çështja është ka dy optika, sipas gjykimit tim. E para është ajo që ka të bëjë me çështjet e parandalimit të problemeve që kanë me shëndetin mendor. Ka përzim stigmës është e para. E para ti mësojmë shqiptarët që sëmundjet mentale janë sëmundjet zakonshme, sëmundjet një organi siç janë sëmundjet e tjera. Pra ky konceptim human i sëmundjeve mendore është si kondit sine qua non për ta trajtuar në mënyrë humane dhe trajtimin e tyre. Ju duhet ta dini që çështja është në ka një teori të përgjithshme sipas së cilës prevenca, parandalimi është më i rëndësishëm se riabilitimi. Riabilitimi është i vështirë, ka kosto, sikurse dihet, të sëmurët mendor kanë procese recidiviste, jo të gjithë kurohen, e para e dyta. Parandalimi ka të bëjë me trajtimin, që ka të bëjë me probleme psikologjike, sepse këto fenomene psi që thon francezët, që thot Gudun, Michel Foucault. Fenomenet psi, domethënë fenomenet psikologjike, kanë dhe figurat e tyre adekuate, që fillojnë me psikologun se psikiatrisht i fundit, psikoterapisti e tjere tjere. Ideja është që trajtimi i këtyre njerëzve duhet bërë në mënyrë humane. Shikoni, ka ndodhë një revolucion i vërtet dhe këtu tek ne nuk ndjet, me gjithë që ka një strategi, unë kam qenë bashkë autori strategjisë parë për shëndetin mendor në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë dhe unë atë kohë isha në Ministrinë e Punës dhe çështjeve sociale dhe një nga gjërat që ishte pikërisht të shmangej trajtimi spitalor. Në gjithë botën e qytetëruar, po them italianët, në vitin 1996 i kanë mbyllur spitalet psikiatrike. Unë kam parë spitalin e famshëm të Romës, Santa Maria de la Pietà, është spitali më i madh psikiatrik, më i bukur, ata e kanë kthyer në muze dhe e zëvendësuan trajtimin psikiatrik, duke i quajtur trajtim mesjetar, të gabuar, degradus, jo rehabilitus, me trajtimin komunitar. E para njerë, ata i kanë i futur pavionet e trajtimit të çështjeve psikologjike dhe psikiatrike, i futur në pavionin human. Pra, atë është kirurgia, pediatria, kardiologia, ka një pavion posaçëm. Ky është i pa i koncept, pra ai njeri shkon atje në një spital si gjithë të tjerët. Se ti nëse e çon në një spital. Në momentin që niset aty. Që është me hekura, që është me kështu, ai do të thotë degradon, do bëhet apo jo, dhe më keq. Edhe në rastin është fazat e para të kurimit, ai do të bëhet më keq. E para, e dyta, ne kemi nevojë që të zgjerojmë këto që kanë të bëjnë me këto qendrat komunitare. Qendrat të trajtimit, familja thash shumë bukur, familja është e para, e domosdoshme, por ne kemi nevojë për trajtim komunitar të tyre, sepse një pjesë prej tyre mund mos ketë mund të kesh shqetësime kalimtare. Ku diun, ka vetmi, ka dëshpërim, është prishur me të dashurën. Ku diun, plot fenomene ka u në punës. Aq të përditshme sa të përditshme jeta e kanë pasur. Qendra ditore. Qendra komunitare ditore janë pikrisht që ai të mos shkojë në spital, të mbyllet në spital, pa ai të shkojë nga shtëpia në qendër komunitare ku ka ekipe ku duhet të ketë. Më saktë, ekipe multidisciplinare, psikologë, psikiatrë. Izmir, normalisht, sepse duke ditur në akoma në vëndin tonë, nuk është në kulturë, vajtet e psikologu, let e psikiatre, një që shpazë fundit, dhe e kanë akoma në dilemë që të shkojmë, mos të shkojmë. Akoma koncepti i komunitetit tonë dhe shoqëris tonë është që të shkojtë e psikologu, do të thotë që unë nuk jam mirë nga mëndë. Më thënë, kjo është koncepti kultura e shoqëris tonë. Ne duhet të punojmë njëherë me komunitetin që psikologu ka këtë rol, psikiatri ka këtë rol, edhe personazhet e tjerë kanë. Ja kemi dhënë ne për media ka qenë shumë negativ, sepse në media pa dashje me materialet që përcjell dhe me kronikat që bëhen e ngre më shumë stigmën ndaj këtyre personave. Sonila do ta thojë që pa e di sa është e di shumë mirë, e di shumë mirë gabimin. Gabimin që bën media sepse po të jap shifrën. Gabimi është sociolog francez si merret me mediat. Është më i shquar i thotë, televizioni i 10 fishon, i bën 10 fish krimin të gjitha, se i trajton në mënyrë të gabuar. Po, sepse, do më thënë, ne para 10 vjetësh deri dhe rënjen nga lartësit, lerta rëndim direkt, madje dhe imazhet e personajit, po, gabimi më i madhë. Institutit Shëndetit Publik nëzori dhe një fjalor ekstra për gazetarët për terminologjin që duhet të përdorin në kronikat e materialet e tyre televizive, sepse deri dhe fjalori që duhet të përdorim në tekst, duhet jeti zjedhuri dhe i duri që të mos shkaktojmë stigëm të personat e tjerë. Ne pa dashje me punën tonë, me ato fjali tona në tekstet që ndërtojmë, dhe me imazhet që përdorim për të mbuluar tekstet tona, ne rrisim stigmën 10 fish më shumë. Prandaj është shumë e rëndësishme që gazetarët që duhet merren me problemet e shëndetit mendor duhet të jenë të mirë trajnuar, jo thjesht si gazetar, por të jenë trajnuar njërë nga strukturat e shëndetit publik, pastaj të marrin lapsin, mikrofonin dorë dhe të dalin në terren. Shumë e drejtë. Ja kemi dhënë në rolin që duhet të psikologëve, shiko, unë jam shumë e ndjeshme në këtë pjesë. Do më thënë, jam një nga personat që publikisht e kam pranuar që kam patur një luft shumë të madhe me ankthin.
Kam qënë shumë evonuar për të gjetur një zgjidhje me psikologen, për fat keq, dhe e kam gjetur zgjidhjen time tek psikiatra. Dhe zonja Ariana Reli, cilën do doja shumë ta kisha sot në studio, por ishte shumë engarkuar pikërisht për shkak të situatës në cilën ne gjendemi sot. Ja kemi dhënë rolin e duhur psikologëve. E bëj këtë pyetje sepse edhe unë në momentin që kuptova që vuaj nga ankthi, besimin te psikologu e kisha pothuajse afër zeros. Edhe ndiem shumë keq për këtë se mund të kisha gjetur të tjera rrugë për të. Edhe një herë duhet ta theksoj që ne duhet andajmë, domethënë, psikiatri është figura e fundit që merret kur problemi ka degraduar ose kur është i nevojshëm trajtimi medikamentoz me ilaçe. Po para se të vemi te psikiatri dhe trajtimet medikamentoze, kemi 100 hapa të tjera përpara që mund ta shmangin përfundimisht pa shkuar në psikiatri, pa shkuar te psikiatri. Kjo kultur ka nevoj të psoj një revolucion të vërtet. Mm-hmm. Por që të ndodhë kjo, ne kemi nevoj që të kemi figurat adekuate. Ne kemi, ka një ndryshim, që shëpër, në qofë se ne kemi pasur derivon për gatitin e psikologu generalist, pra një psikolog i përgjithshëm për të gjitha gjërat, tani kemi filluar të kemi psikologu klinik, psikologun moshor, psikologun që merret me të moshuarit, që merret me fëmijëve. Psikologun klinik, shëndetësi, do të thonë, po, çështja është që këto figura që janë figura omnipotente, janë të fuqishme, që duhet vendosen në rolin e tyre. Në institucionet, për shembull, vendosja e psikologut, e punojësit social, apo dhe e sociologut në përshkolla, si pas mundësive që ka shoqëria, se me thënë vërtetën, mbase si kemi të gjitha në nivelin... Që të shkoll ta ketë atje, sepse pikërisht këtë sëmundjet kryesore filloj në moshën e adoleshencës, gjëra shqetësimet, është mosha që ka shqetësimet të mëdha, është mosha e pasigurive. Që i ka perceptimet jo, po, është, po, janë ato, janë... Në pas të moshës dhe konceptet... Po, pra, raporti midis mendjes dhe shpirtit, pjekjes mendore, pjekuri seksuale, është një turbulencë. Sidomos në kohën e tashme që ne flasim tani, normalisht që ka një ndikim të tepër... Rrezik të shtuar, po. Sepse, normalisht, bullizohen nga shoqëria, ndikohen nga shoqëria dhe mundohen në forma të ndryshme të jenë dikush dhe fillojnë të perceptojnë me mendjet e tyre, me veten e tyre dhe arrijnë edhe kalojnë situata të pakëndshme. Në fakt kjo droga digjitale është bërë ka dalë një faktor nga më kryesorët sot për sa i përket turbulencave mendore, shqetësimeve psikologjike, destabilizimit të sidomos tek të rinj. Kjo vartësi është e jashtëzakonshme dhe kjo sill vetmin, kjo sill mbylljen e vetvete, bullizmin, bullizmin, pastaj këto gacmimet e tjera të formave verbale e tjera. Sa raste kemi pasur në ekstremitet të rasteve të ndryshme nga bullizmin? Vetëm që parashikimet nga shoqëria. Vetëm që sa do të kemi ekipe multidisiplinare, i pari dy figura janë omni të rëndësishme në këtë botë për të dalluar shqetësimet fillestare mendore të rinjve, të fëmijëve, të adoleshentëve, prindin në fund shtëpi, atyrisht ai mund mos është psikolog dhe mësuesi në shkollë. Këta dy janë. Se në qoftë se ti e prind dhe e kupton që vajza jote rrie mbyllur, nuk ndahet nga celulari, që është e shqetësuar, bën gjumë të çrregullt, i ka anoreksi, s'ka qejf vej në shkollë, nuk do të shoqërizohet, ndihet e hidhëruar, e pezmatuar. Çfarë shenja do ti? Çfarë shenja do ti më shumë se kaq? Dhe sot mund ta marrësh informacion ku të duash në internet dhe shef simptomat e ankthit, stresit, depresionit, të jep disa. Do të thotë psikolog ose mësuesi në shkollë e njëjta gjë. Një figurë e cila nuk është vetëm simdhënës, drejtë e mori, i sterilizuar krejt, jep lëndën aty në dras apo me dhe ngrihet, merr çantën dhe ikën. Si se kupton ti një vajzë dhe një djalë që ka 2-3 orë që jep sim dhe ai është i deprimuar, është në gjendje transi, ka dalë nga vetja, nuk kupton ku është. Dhe ti merr çantën dhe ikën në shtëpi, pa djalin thirrë, vajzën thirrë, takohet, je prindi dyt. Komuniko çake, gjej mënyrën që ai të thotë shqetësimin që ka dhe pastaj ti të lidhesh me prindin, me shkollën, me psikologun në mënyrë që të gjesh mënyra si do intervenosh. Do bëjmë një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi më njëherë me Sonilën me një rast konkret. Jemi rikthyer në studio, po Sonila. Dua të sill rastin e një adoleshente, meqense po flisnim për problemet e adoleshencës dhe rolin e prindrit, por edhe të arsimtarit, të mësuesit në klasë. Ne gjatë këtyre takimeve sigurisht që patëm me të rinjt në Elbasan, përgatitim një dokumentar. Edhe e përgatitim jo pa qëllim këtë gjë, për shkakun sepse duke sill raste konkrete të moshave të tyre se çfarë ndodh në të vërtetë, ata do t'i dëgjojnë më mirë dhe do t'i shkriftojnë më mirë problemet. Sonëm rastin e një adoleshente në Tiranë, e cila për shkak të problemeve të shëndetit
shëndetin mendor vuajti në mënyrë drastike anoreksi nervore. Dhe një vajzë nga 60 e ca kilogram që peshonte, shkoi gati të 40 kilogram dhe përfundoi në QSUT për 4 javë trajtim intensiv, madje në reanimacion për shkak të problemeve të thelluara sepse ajo filloi të refuzonte masivisht ushqimin. Kur intervistuam babain e vajzës, ai thoshte vajza ime arriti deri aty saqë ushqimi me kafshata ishte bërë luks për ne. Dhe ky rast ishte një nga ato rastet ekstreme që në më thënë, ju shpëtoj edhe prinderve, edhe mësusit. Po si shpëtoj prinderve? E pyetëm babaj, si ka mundësi që ti nuk pe degradimin fizik të vajzës tënde? Vishej me hoodie, vishej me rroba oversize dhe ne nuk kuptonim çfarë po ndodhte me masat e saj reale. E merrte një lloj pavarësie. E ku mendonim thoshte se dobësimi është trendi, mendonim se kështu ka qenë, por kur pam që filluan deri dhe pjata të refuzoheshin ose e merrte pjata në dhomë dhe sillte po prap, ndonjëherë derdhe, ndonjëherë sillte bosh dhe thoshte do me thënë e konsumova. Arrita dhe, por kur mora dhe pash edhe mora situatën në dorë, kam folur dhe me mësuesit dhe asgjë, më thoshin që është dobësuar, por ne menduam se dhe ju e ke, sepse prindrit janë shumë të zënë me punë. Nga mëngjesi deri në darkë janë përkushtuar sigurisht ndaj rrogës, ndaj pagës dhe për të sjellë ato para në shtëpi, për të rritur le të themi mirëqenien fizike, por harrojnë se mirëqenia mendore është shumë herë më e rëndësishme tek fëmia. Dhe rasti i adoleshentes përfundoi në spital në këtë trajtim intensiv, por babai ka nxjerrë një leksion të jashtëzakonshëm dhe ka dhënë mesazhe konkrete, si për prindrit ashtu edhe për mësuesit, të cilët duhet jenë me sy e vesh tek adoleshentët sepse mund të rrëshqasin nga do të thënë brenda një muaji dhe ti nuk e kupton se çfarë ka ndodhur me atë vajzë. Artan, po gabojmë ne si shoqëri, po ofrojmë edhe ne media po edhe shoqëria modelet gabuara që kanë ndikim, ndoshta edhe në rastin konkret që thot Sonila, po edhe në raste të shumta kryesisht tek adoleshentët. Në njërë vjemi përballë dy koncepteve, idealizmit dhe empiricizmit, edhe në rrafshin e empiricizmit është më mirë të bëjmë krahasim. Ne shikojmë median italiane, median evropiane. Nuk japin kur lajmin e parë, u vran këta. Ajo është nxitje. Në mënyrë restriktive ti e detyron tjetrin e fut në një moment depresiv dhe kur i ke institucionet e dobta ti e përballë me faktin që i vetëm i rrit depresioni, stresin, paranoën, gjithë ato dhe detyron të bëhet edhe i kriminal, sepse ndihet i pambrojtur. E dyta, u shikoj edhe i problem, unë jam në natyrë ime jam etatist më shumë, etatist në kuptimi që unë shikoj fuqinë të institucionit shtetërore, sepse shqiptarët, pavarësisht faktit që para 90-s kanë qenë në një sistem të mbyllur totalitar, natyrisht kulturën e institucioneve në pikpamja e konceptit shtet e kanë, se si vete, në racional, apo në frikës, kjo është term tjetër për të diskutuar, për që se ne kemi institucionet forta, që këtë, po themi, këtë kampionin adolishende, po themi, të bëjmë qendra multidisciplinore, hapsira, shkolla, gjitha këto ambientet, që fëmijët mos i lëmë vetëm te telefoni. Shko sa të varur jemi në telefonat. Vetëm profesori se kam. E kam lënë xhaketën. Edhe profesori ka lënë atë. Pra, kjo në një farë mënyrë edhe ne ku largohemi nga shtëpia themi bo se morëm telefonin, do na marrë dikush telefon, pra edhe ne kemi kryer një lloj po themi varësie. Po edhe kjo varësi ka të mirën, ka dhe anën e vet negative, por gjithnjë ne duhet gjejmë një balancë të mesme. Pra në këtë këndë vështirë u shikojnë çik probleme edhe në tërsinë vetë të institucionit, po edhe të modelet e shoqërisë dhe të media, po edhe pushteti që ndikon gjithnjë. Për interesat e veta ndikon. Ajo në rrafshin krahasimor dhe që të nxjerr konkluzionin në rastin e empiricizmit, mjafton të shikosh Italinë, Hollandën, Gjermaninë, që moshën e re adoleshente nga 14 deri në 17 vjeç apo 18 vjeç, 20 vjeç deri 25 vjeç, nuk shikon njerëj në ora 10 deri në 12 kafeve, dal shtun Tiranë ke njerëzit kafeve të gjithë. Apo mbas ditë, mbas mbarimi të shkollës. I shikon on palestra, on fusha sportive, on qendra multidisciplinore, on me aktivitete sportive dhe këto natyrisht të ndihmojnë të mbash larg këto fenomene të tjera negative, po themi streset, veset e këqija, problemet sociale negative, antiligjore dhe të fusin në rrugë procesi zhvillimi dhe të shëndetshme. Pra ne kemi probleme shumë këtu dhe na duhet një revolucion siç tha profesori, më shumë revolucion edhe në strukturë, po edhe në mendim njërë. Sepse do përballemi me probleme edhe më të rënda. Shikon, kjo jetë po i shton shumë komponente toksike. Në fakt po diskutohet nga psikologët në nivel botëror që ne duhet i mësojmë fëmijët dhe njerëzit tan si ta shmangim njeriu toksik atë që të hidhëron, rrethana toksike dhe të mos i dorëzohemi atyre. Dipni leadershipit patogjen, kujtun, je vetëm në një punë ke një drejtor përveç juve, po të jesh dhe i detyruar të të ngrihen nervat, të apo
Të gjitha këto komponent toksik janë komponent komplementar që ndikojnë në dobësimin e shëndetit mendor, në agravimin e problemeve mentale. Pjesa më e madhe e sëmundjeve mendore nuk kanë të bëjnë me organin, pra nuk është se ishte dëmtuar organi, truri, ka psuar sëmundje. Shtjetër dje, ka psuar sëmundje, ka psuar një deformacion trunor dhe kjo i ka dhënë si pasojë sëmundje caktuar. Është e brëndshme, do mjekuar në mënyrë medikale, do diagnostikuar, do ndërhyrë, do intervenuar. Këto janë faktorët e jashtëm, janë faktorët toksik. Kam lexuar këto kohët e fundit një libër të një psikologe shumë të shuar spanjole, e mrekullueshme, dhe ai thotë zgjidhni njeriu vitaminë, po doni të keni shëndet mirë mendor, thotë mos zgjidhni tek toksikun, mos zgjidhni atë që të hidhëron, atë që të helmon, gjej atë që është vita. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që edhe në familjen tonë, që duhet ta kthejmë në një qendër të shëndetshme, biofilike, të shëndetshme, ku prindri duhet të ushqejnë pikërisht ato osmozën, rritjen, ushqimin e fëmijëve me gjëra pozitive, me optimizmin. Se në qoftë se ai i shikon që prindrit, liderët e fëmijëve janë të deprimuar, vinë të zëmëruar, kanë marrëdhënie agresive me njëri tjetrin, kjo do t'i japi në fillim në shëndetin shpirtëror, pastaj në atë emocional, pastaj në atë mendor do agravohet. Pra në këtë pikpamje, para se të vemi tek institucionet, të cilat unë mendoj që duhet jenë institucione sociosanitare, dhe duhet të ndalem pak të kjo çështje. Do me thërë, ne kemi të purifikuara, ne kemi o institucione sociale ku nuk ka intervenime të karakterit të themi mjekësor, ose i kemi mjekësore dhe i kemi periferike intervenime psikosociale. Është e nevojshme se fenomeni është vetë kompleks, pra është shëndetësor, është dhe psikologjik. Hajtë ndash këtë punë. Ajo është e ndarë kur është në fazën e parë, dhe në qëse ka nevoj për këshilla psikologjike, do shkosh të psikologu, të psikoterapisti, të sociologu e merat, pasaj do vesh në qëse bindesh që të gjithë të atonë që ka një problem i cili tani më nuk është më që kërkon këtë trajtim, atërë do fillosh trajtimi tjetë. Pra, na duhen të bëjmë. Kurse institucionet sociosanitare janë institucione multidisciplinare, këto komunitare, këto qendra ditore, nuk kanë nevojë vetëm. Ata profesor janë shumë të pakta. Për 10 janë. Janë aq të pakta. Pasi deklaratë ministrisë, edhe aty po shkojnë persona të papërkraje. E besoni tek qendrat komunitare janë personat individ pa përkraje nga familja. Lihen aty dhe vazhdohet. Un kam qenë vetë, kam bërë reportazh brenda qendrave komunitare. Nuk vërtet që duhet. Në rregull, po është për ata individ që janë pa përkraje, kanë nën, kanë babas, kanë një kushurir të largë diku që interesohet në distancë si për ta. Edhe si familja, edhe si pranë. Ata janë rregullisht ato qendrat komunitare. Më vjen shumë keq. Më vjen shumë keq që në mentalitetin e në kulturën e opinionit publik shqiptar sa herë ndodhin ngjarje të tilla, më fal. Po. Sa herë ndodhin ngjarje të tilla, kanë vënë re me shumë vëmendje. Të gjithë drejtohen këtu. Pse s'ka spitale psikiatrike? Pse ku janë? Pse po i mbyllin? Ky është problem shumë vetë. Dhe thon me krenari dhe me mirë, natyrisht opinioni publik ka drejt gjykoj, mendon që për njerëzit që kanë spitali psikiatrik, është spitali specifik. Jo mor zotri. Nuk është kjo trajtimi i duhur. Bota po i mbyll spitalet psikiatrike. Po i mbyllin spitalet dhe kanë gjetur të trajtimit pikërisht me këto format komunitare, me këto format të ditore, me këto format. Se një lloj pune aty. Për shembull, ai në kuzhinë duhet ta bëj vetë rrobat. Ai tek lavanderia, tek lavatriçja duhet i fusi vetë rrobat. Unë kam ndjekur jetën e një personi ditor, nga mëngjesi deri në drekë, e pash me kamerë, e ndoqja me kamerë dhe çfarë bënte. Për të kuptuar se si integrohej ky person. Ai ishte rehabilitim. Por janë shumë të pakta në numra këto qendra Blerta. Ne kemi, domethënë 10 të profesorë, por nuk e di sa janë aktive. Dhe po ti mbledhësh gjithë personat që janë të mbledhë një shtëpi familje që quhen këto. Mund të kishte maksimumi 10-12 veta brenda, se nuk zinte më aq është vila, se janë vileta të vogla. Në Nazare, që është 100.000 banor, nuk ka asnjë qendër sociale multidisiplinore, ka vetëm një poliklinik. Do t'jap shembullin e Rudolfo Giulianit edhe Giovanni Falcone vitin 90. New York është një qytet që ka pasur shumë krim. Kryesisht, edhe sot në raport me vitet 90 ka pasur më shumë krim në afroamerikanët. Dhe duke qenë se filloi edhe mafia në Itali, që filluan të rrisin transaksionet dhe ndërveprimet midis tyre. Nëse e bëjnë çik ashtu, ata janë çik mashtruesa për këtë me të për njerëzit me ngjyrë. Është nuk është tamam me vërtet kjo. Sot me statistikë. Statistikat i bëjnë njerëzit, i bëjnë ata, nuk është tamam. Edhe të bardhët janë kriminalë paqsa ata. Jo, pa i paraqyjuar thashë te krime, domethënë pa i paraqyjuar, domethënë statistikat dilin dhe kjo nuk është. Kjo lufta racionale pastaj kthehet. Nuk i paraqyjon dhe nuk i stigmatizon në mënyrë absolute. Po, këto ishin me dëm. Dalim me kë fenomenin. Tani prokurori i antimafias Giovanni Falcone dhe Borsellino, që i njohim të gjithë, diku në vitet 90, pa që mafia siciliane filloi, kishte rritur aktivitetin ndërmjet Shteteve të Bashkuara dhe Italisë për çështjet e narkotrafikut dhe mekanizmave të tjerë. Rudolfo Giuliani, një italo-amerikan, kryetari bashkisë
së New Yorkut, më pare kështë shenë prokuror, takot me Giovanni Falconen dhe i thot, duhet gjeni disa mënyra edhe për të luftuar edhe mafian aty, në Itali, po edhe për të bërë një studim se si të ulesh kriminaliteti në, në shtetin e New Yorkut, dhe kryesisht për komunitetin afroamerikan. Bërë një studim të dy së bashku, natyrisht ka kontribute e Giovanni Falconi, se Giovanni Falconi nuk ishte thjesht prokuror, ishte filozof, ishte shkencëtar, kontribuar shumë për atë njeri. Bërë një studim dhe çfarë problemi i gjetën shtetit të New Yorkut ata. Ata bërë një studim sociologjik dhe thanë, çfarë dëshira shka komuniteti afroamerikan dhe kush i përqendruam shumë atë tipologjia. Komuniteti amerikan, afroamerikan në SBA, më shumë ishte, ndishte fushën e basketbolit, volleybolit, pra format e luajtjes me top. Dhe çfarë bën? Në çdo lagje, po thuaj se bëri fusha basketbolli. Bëri fusha basketbolli dhe ka rënë krimi mbas 6-7 vjetësh, pra duhet investojmë sot që të bjerë krimi mbas 6-7 vjetësh, duhet ndërtojmë strategji. Mbas 6-7 vjetësh ka rënë krimi me 70-80% çështjet e drogës, çështjet e kriminalitetit. Të gjitha këto erdhën në ulje drastike. Dhe u gjet shkaku në pikpamja sociologjike, psikologjike, kulturore, pse u bën studim i madh. Dhe thonë, duhet ky studim mbaroj, pra, duhet të nxjerr rolin e institucionit. Ne duhet si tha profesori, revolucioni duhet fillojë që këtu, të bëjmë qendra multidisiplinore, fusha sportive, të shtojmë psikologët në shkolla, të shtojmë asistencën ndaj shëndetit mendor ndaj qytetarëve, pra që këtu duhet fillojmë. Sepse nëse pushteti nuk e merr në dorë si strategji kryesore këtë, ne edhe ne nuk fillojmë që të moderojmë edhe komunikimin tonë, se e para do të fillojmë moderimin e komunikimit, pastaj të vëmë atje. Po nuk ushtrua. Nuk e arrim dot këtë. Ne nuk e kemi fuqinë dot si individ, pra duhet një kornizë një institucionale që të vëmë aty dhe ne ndjekim në mënyrë shumë. Po nuk kupoqen kushtet në qendrat komunitare, në qendrat detore, sepse ti do shkosh, or marrim rastin e Arena Relit, meqense e përmendë. Dhe po të shkosh te qendra komunitare e shëndetit mendor numër 3, treshi i bie tek poliklinika qendrore, ti do shkosh, do ndeshësh me një korridor shumë të ngushtë, dhe janë disa stola aty të cilat gjithmonë i gjen plot, po gjithmonë. Dhe të duhet të presësh doktoreshën derisa të mbarojë vizitat ose derisa të vijë rrada e vizitës tënde, mesatarisht një orë gjysmë çdo pacient e ka për borxh ta presi, sepse është e tillë ngarkesa ditore vizitave, për të mos thënë që edhe këta mjekët po kalojnë një burnout nga ngarkesa, sepse po mbulojnë shumë territor për shkak të se s'kemi mjek. Dhe ju mendoni se kjo pritja e ka leqetsuar, e ka ftuar këtë personin drejt mjekës, ju them unë që është gati t'iki dhe nuk do të takojmë më mjekën fare. Pra, që nga kushtet që janë të tilla, që nuk e bëjnë ftesën të ngrohtë drejt mjekut, këtu kemi problemin e parë, të qasjes së komunitetit drejt mjekut. Ndërsa, përsa i përket rastit të incidentit në 6 dhjetorit, hallkat nuk funksionojnë, sepse ne dim që identifikimi bëhet që nga mjeku i familjes. Mjeku i familjes e qonë rekomandimin të specialisti. Specialisti i lagjes pastaj e qonë në nivel më lartë në sistemin dytësor dhe më lartë në sistemin spitalor. A funksionojnë të gjitha hallkat? E supozojmë se funksionuan. E dham terapin mjekja finale e zinxhirit dhe terapin duhet ta ndjekë kujdestari, që është personi që ka në shtëpi ky zotria. Po jo, a them unë që asnjëherë nuk ndodh që ky kujdestar të ketë monitorim perfekt të personit që ka në shtëpi. Është e pamundur. Prandaj një nga hallkat të mos funksionoj, zinxhiri del jashtë kontrollet. Dhe nuk është më në kontroll ky person, sikurse dalin dhe i kemi mes nesh në rrugë. Unë them edhe një gjë tjetër, se zakonisht kur bëjmë këto emisione, kur evidentojmë sëmundje ose bëjmë diagnoza sëmundjes, nga njerë japim ilaçe më keq se sëmundje dhe bëjmë më keq. Edhe në këtë rast edhe media ndikon. Ideja ime është kjo që duke na dëgjuar njerëzit mos kujtojnë që i kemi fëmijët me probleme emocionale, me probleme mendore etj etj, sepse ka një gjendje alarmi. Për shembull, bie fjala, ju e keni parë fëmijët e sotshëm para adoleshentët, minorët, agresiv, imediatist, duan gjithë hiperaktiv, ky hiperaktiviteti i jashtëzakonshëm. Kërkojnë të realizojnë me çdo kush qëllimet e tyre tani dhe me çdo kush dhe prindit në një farë mënyrë të alarmuar me iden për të ruajtur shëndetin e tyre fizike dhe për të ruajtur ekuilibrat e tyre emocionale dhe për siguruar një zhvillim harmonioz të gjithë komponentëve tek fëmijët. Vjen në dispozicion. Dhe në një farë mënyrë prindrit janë bërë shërbëtor të këtyre mbretërve të vegjël. Kështu i quajnë sot. Po sigurisht, unë mendoj që kufiri midis lejuarës dhe të ndaluarës në formimin e fëmijëve është çelësi i artë, të cilin duhet ta zotërojë. Dhe kjo pra po e them, se ne nuk i kemi gjithë prindit psikolog dhe sociolog dhe filozof që të jenë në gjendje të zotërojnë tërë mekanizmat psikosociale dhe që mund t'i administrojnë. Po me gjitha të, unë mendoj që
një përmirësim i prindërimit, i parimeve të prindërimit në familjet tona, është ilaçi i parë për të shmangur sëmundjet mentale tek fëmijët tanë. Kjo do të thotë që të kesh një sistem komunikimi, një sistem empatie, një sistem të bashkëngjitjes me fëmijës, një sistem që ka të bëjë me prekjen e fëmijës, dhe kjo çështje, po s'po merremi këtu me këtë elementin e rëndësishëm që sa ka rëndësi prekja dashuria, afeksioni që ti shfaqe në mënyrë që ai të ketë stabilitet ekzistencial, të jetë ekuilibruar. Nëse ti për shkak të angazhimeve të fasonila, pra kemi këta prindrit që janë të droguar nga puna në kuptimin pozitiv të termit, jo negativ. Pra punojnë një punë, dy punë, fort, gjithë ditën, vinë të raskapitur, sepse natyrisht nuk është kollaj sot jesh i suksesshëm, me të sigurosh, dhe vinë të demoralizuar me bateri të shkarkuara. Dhe ju e dini që kuotat e prindërimit në shoqërinë shqiptare kanë filluar të bëhen. Mos merrni familjet e luksit, mos shikoni familjet janë pak ata, që i kanë kushtet e që kanë edhe kujdun komplementar të tjerë dado e kujdun, po merrni familjen mesatare, shqiptare dhe familjen periferike, rurale, periurbane, e cila në të shumtën e tyre nuk lodhen për sukses, lodhen për siguruar. Për të mbijetes, atëherë do të thotë që kemi të bëjmë me kush do ta kompensoj këtë gjë. Atëherë jemi përballë një situate, kuotat e prindërimit dhe koha e prindërimit po zvoglohet. Dhe është fenomen objektiv. E para, shkolla nga ana tjetër e ka reduktuar atë proceset edukative, këto intervenime psikologjike të zhvillimit të tyre, për shkak se merret më shumë me rendimentin e mësimdhënies, megjithëse ai ka probleme të veta, po s'është tema për sot, atëherë fëmijët mbeten pa mbrojtur. Fëmijët mbeten përballë fenomeneve të brendshme që janë turbulente. Furtunat e adoleshencës janë të llaktarshme. Ne e themi si llaf, po nuk arrim ta kuptoj se çfarë ndjen adoleshenti. Po jo adoleshenti i kohës time. Adoleshenti kohës tuaj çik më ndryshe, keni ndjerë sa gjëra. Po ne s'kemi ndjerë asgjë atëherë, sepse kurse adoleshenti sot është me materie tjetër, çfarë thua? S'ka asnjë sekret për të. Ka marrë informacionin në forma të ndryshme, sepse normalisht rrjetet sociale dihet që kanë atë formën e mirë të informimit, është edhe forma e keqe dhe dëmtimit sigurisht, edhe është mundësia se si merret informimi, ndoshta e merr në një rrugë të gabuar, ndoshta e merr në një formë tjetër, sepse mund të jetë në anën e arsimit është një anë e mirë teknologjia, sepse e shef shumë informacione që të mund të duhen, por nga ana tjetër, dhe nga ana tjetër është edhe informimi gabuar tek çdo grup mosh, normalisht kryesisht tek adoleshenca. Dhe kjo është një nga faktorët kryesorë, pastaj familja normalisht që është roli kryesor dhe roli kyç në familje, mësuesi, arsimi, shkolla, duhet të jenë paktën më të fokusuar tek adoleshentët, pastaj jemi dhe ne gjithë si shoqëri, dhe më thotë, po shohim deri sot që ne gjithë si shoqëri nuk jemi shumë produktiv ndaj njëri tjetrit, apo mbështetës, të thjesht paragjykojmë, ai është i smur mendor, ai ka këto probleme, ai nuk ka këtë telefon të fundit si vishet ai në shkollë, dhe më thotë, jemi në forma të ndryshme paragjykimi dhe të mbledhësh të gjitha këto normalisht që të thua shëndeti mendor është pak, dhe akumulon gjithkohës, mbështetje nuk gjen te familja, nuk gjen te shoqëria, tek mësuesi, kudo që. Edhe mbështetja e familjes ka kosto, Blerta, sepse ne jemi prindër vetë dhe edhe në rrethin ton si gazetarë ne shohim shumë shpesh raste kur prindrit për të mbajtur larg, siç tha edhe zotëria, që nga për të mbajtur larg telefonit dhe këtyre materialeve ose informacioneve të pafiltruara të rriteve sociale, munduhen t'i angazhojnë bazditeve në përkurse. Ka një kosto të jashtëzakonshme mbajtja e fëmijës të lidhur me kurse, qofshin këto kurse të argëtuar, qoftë edhe kurse informimi, qoftë edhe kurse të fëmijës. Por mund t'ju them që kemi prindër me agent shumë të ngjeshur mbas ditëve dhe ne kemi në mesin tonë në redaksin një kolega ime, por mos harrojmë, vërtet është një vrap shumë i mirë, një nisëm shumë i mirë, por ka një kosto dhe duhet punosh fort për të mbuluar ato kosto, sepse të gjitha kurset pas dite janë me para. Dhe duhet punosh edhe për të përfituar të fitu, prandaj është mirë që të kemi politika sociale, të kemi nga pushteti lokal sa më shumë aktivitete sportive, të hapen palet, janë hapur, mendohet se janë hapur dhe mendohet se palestra gjatë pas ditëve janë të zona, por kemi shumë tepër nevojë për kënde të cilat angazhohen të rinjt në zonën ku banojnë, jo thjesht palestrat e shkollave. Të them vetëm një gjë, më ka bërë përshtypje Gustavo Dudamel, ju e dini që është dirigjent i madh venezuelan, ka drejtuar disa koncerte djenës. Venezuela, po flasim për Francën. E ka pasur problem çështjen me që prindrit ishin të angazhuar me punë etj. Dhe ata kishin në farë mënyre një jetë ose dentare o një jetë liberale kështu të shturur. Dhe qeveria spanjole, me që e pas kanë qejf shumë muzikën, krijoi këto këndet e muzikës, dhe sot në Venezuela janë mijëra fëmijë që shkojnë
pas shkollës shkojnë atje në edukimin muzikor. Një prej tyre, prej këtyre shkollave të rrugës, janë shkolla rruge, në kuptimin jo rrugaçësh. Shkolla rruge në kuptimin komunitare, se nuk bën ashtu e kjo. Si funksionon jeta jashtë? Po pra si dhe aty ata fëmijët pas shkollës shkojnë grumbullohen, pra ne duhet të gjejmë dhe forma të tilla për t'i mbajtur. E para një për t'i larguar nga vetmia, që është gjë më e rrezikshme për fëmijët, për t'i larguar nga varësia nga media elektronike, për t'i larguar nga substancat që janë bashkëngjitur me këto, substancat toksike, drogë, alkool, për t'i larguar nga degenerim nga fillimi i aktivitetit parakohshëm seksual, i cili është gjithashtu një plagë e madhe për adoleshentët e sotshëm. Ne duhet jemi të vërtet, të gjitha këto e dehumanizojnë fëmijën. Të gjitha këto është sepse vërtet ai ndjen disa kënaqësi rastësore që lidhen me formimin e tij, me mishin e tij, me trupin e tij, me kënaqësitë në thonjza të parakohshme që ai ka, por ato sjellin pasaj probleme shumë serioze që sjellin vetmi, dëshpërim, ankth, pasiguri, nesër deri që të jemi vërtet nuk edhe tek ne ka ndodhur, kemi parë edhe raste suicidesh. Domethënë të rinj adoleshentë të destabilizuar mendërisht, të cilët më në fund e kanë ndier veten pa vlerë, e kanë ndier veten që kanë humbur botën, sepse kujdu, është prishur me të dashurin apo me të dashur apo në një gjë. Çfarë momenti? Konceptimi për jetimin se si. Po pra, edhe kemi pasur suicide, duhet ta dini që edhe në statistikat botërore tregojnë që mosha e adoleshencës është më e rrezikuara nga këtë bukurinë. 1 në 7 është statistika OBSH-s. 1 në 7 rinj. Është statistika e vitit 2021. 1 në 7 çfarë? Të rinj që vuan nga problemet e shëndetit mendor. 1 në 7, 1 në 6 që nga 1 në 6. Është statistika OBSH-s. Në rregull, është më e fundit kjo. Jam i bindur që është kështu. Profesor, ju e përmendët pak një strategji. Kemi ne një strategji të shëndetit mendor? Shikoni, që nga viti 2002 unë e thash pak përpara, kam qenë bashkautor në hartimin e kësaj strategjie, është bërë një strategji, është bërë mirë, është bërë me intervenimin e aktorëve ndërkombëtar, bankës botërore, të përfaqësuesve të OBSH-s. Përfaqësuesit të OBSH-s, më duket edhe të kooperacionit britanik, si quhet British Council etj etj, për ta ndërtuar një strategji e cila të ishte me standarde, të ishte aplikueshme e zbatueshme në vendin tonë. Natyrisht, ishte hapi i parë, aty u hodhën piketat e politikave të reja të shëndetit mendor, siç ishte reduktimi i spitaleve psikiatrike, krijimi i qendrave komunitare ditore, decentralizimi si një nga shtyllat kryesore të këtij revolucioni, që domethënë të ndërtojmë një ashensor social që shërbimet i ofrojmë atje ku janë nevoja. Pra nëse një nga Konispoli, një prind që ka fëmijën me probleme duhet vinë në spitalin duhet vinë në Tiranë për t'u trajtuar se bëmbaki nuk ka as neuropsikiatër po ja fuskot, nëse nuk ka në Sarandë dhe ai duhet vinë on Tiranë ose vinë në një qytet tjetër. Pra dhe komponentet e asaj strategjie kanë qenë shumë të saktë. Tani në niveli i zbatimit të tyre patjetër nëse bie fjala, nëse është e vërtetë që sot janë 10 qendra të shërbimit komunitar, të shërbimit ditor, për problemet e shëndetit është shumë pak. Ka qenë 7. Duhet të kemi edhe qendra ditore. 20 vjet përpara, pse 300 janë shtuar, shumë pak. Pra, duhet të kemi edhe qendra ditore terapeutike. Do të thonë, të kemi pranë të paktën qendrave shëndetësore, ju një qendër, si këto quhen qendra komunitare të shëndetit mendor, por të zjerohen sa më shumë, duke parë fluksin e madh. Të atyre qendrat komunitare këto shifra që ju përmendni janë të përqendruara në Tiranë apo jo, në rrethe. Kemi në Shkodër, kemi në Vlorë, kemi në Tiranë, kemi në Korçë. Më duket janë 135 veta. Kam lexuar një dokument të ministrisë, thoshte rreth 135 veta trajtohen, shumë pak. Shumë pak, ndërsa urgjencat i kemi të qëndruara akoma drejt spitaleve. Do me thënë, nëse kemi një kriz të shëndetit mendor, nëse kemi një kriz që duhet menaxhohet edhe me ilaçe, me medikamente, sigurisht për këtë gjë shërben spitalet, të cilët japin një ndihmë një javore, dy javore dhe personi kthehet sërish në banesë. Por edhe spitalet aktualisht që flasim, të paktën nga informacionet më të fundit që un kam marr, janë të mbi ngarkuara. Edhe ato pak spitale që janë të mbi ngarkuara nga rastet urgjente të problematikave të krizave, le të themi, se aty shkojnë krizat për të trajnuar. Prandaj është shumë e rëndësishme që të hapen qendra, të hapen sa më shumë qendra, të shtohet personel, sepse edhe një ankth i lehtë, edhe një stres që ka filluar të agravohet ka nevojë për një psikolog. Dhe një psikolog duhet të jetë aty, multidisiplinar, ekipi dhe të bëhet diferenca, ka nevojë për sociologun, ka nevojë për psikologun apo ka nevojë për më shumë psikiatër, të jetë aty. Jo, un jam dakord me këtë gjë që në diagnostikimin e shkallës së agravimit të sëmundjeve të shëndetit mental, duhet jemi shumë të kujdesshëm. Dhe, do me thënë, ka nevoj për para se të shkojmë të spitalit, të institucionit, të psikiatrit, të ambulancat, të gjitha këto mjetet e tjera, të trajtimit,
sekondar, do më thënë, të problemet shëndetit mendor, ne kemi nevoj për pjesën e parë që ka të bëjë me diagnostikimin e diferencuar të problemeve. Është psikologjik, është emocional, është shpirtëror, apo është mendal. Informacion vlerësues, pra, bëhet vlerësimi i njëri rastit dhe pastaj pra, kaluhet më imët. Pa pra, këtu duhet psikologu, këtu duhen këto figurat për pak. Por nuk i kemi, profesor, nuk i kemi, problemi. Sepse edhe, se cilë edhe, është në rolin e ti, ka për kartelat shikoni, e veta. Dhe... Edhe çfarë ndodh? Edhe prindi e merë fëmijin prej dorë dhe çon të psikiatri. Mm. Ai mund të ketë një shqetësim që mund ta kaloj fare thjesht në shtëpi me një komunikim apo jo, mund ta kaloj shumë thjesht. Qoftë edhe nëna mund të bëjë një komunikim të thjeshtë, ku mbi rolin e një psikologu. Po e kuptoni çfarë goditje është ama është çështë të thoni po pse e kemi ai mjek kisa, sepse në fakt në shoqërinë shqiptare ku ndodh kjo gjëja, që komponentet e spitaleve psikiatrike dhe edhe figura e psikiatrit si mjek ka pasur trajtim pejorativ, është parë me shumë frikë. Dhe kjo ka qenë arsye që përpara dhe nuk shkonin në mjekësi për të bërë psikiatër. Tani ka filluar në shoqërinë shqiptare, prap është rritur numri atyre që bëjnë specializime për psikiatri, sepse është rritur problemi, është rritur nevoja, është rritur nevoja, pra oferta është më e madhe, kërkesa më fani është më e madhe se sa oferta, kështu që do vazhdojnë të përgatiten mjek psikiatër. Po para se të vemi te mjeku psikiatër, drejtë e mori. Që duhet të ketë tot parat, sepse pjesa më e madhe e këtyre të rinjve, po dhe e njerëzve se shfjala për të rinjve, edhe të moshës time, ka më një shqetësim caktuar, i ndodh një problem në familje. Pse më pak është një i humb një njerëz të dashur, pse më pak është destabilizim mendor që kërkon ndihmë, kërkon ndihmë, po unë s'do të vesh psikiatër. Nuk profesor akoma, nuk është në kulturë. E di pra, ja, po prandaj duhet të bëjmë komponentë. Një individ i caktuar, siç e përmend edhe ju, që mund të ketë një problem familjar, nga hallet më të ndryshme qoftë edhe fëmijët, nuk e kanë akoma në kulturë ta çojnë fëmijën te psikologu. E para njëherë për çështjet ndoshta dhe për mundësia financiare, sepse një terapi psikologjike ka kosto. Normale. Dhe çmimet gjithmonë po rriten. Po, dhe gjithmonë po njohin rritje, është duke humanizmi tek ne është zero, dhe normalisht nuk kemi një vend që pak të afrojmë me këtë rast, përcjellim dhe frymën, rolin e një psikologu, përcjellim dhe frymën vulletarizmit dhe humanizmit. Gjë që kjo mungon dhe normalisht ajo mendojnë që më mirë thotë ta mbaj kështu, ti flas ose mos ka në gjithë marrë në medikamente psikiatrit dhe qetësohet, sesa të shkoj se kam koston më të pakët tek psikiatri sesa tek psikologu. Dhe mendoj që paktën në tilla funksione, qoftë edhe kolegët e mia ose kolegët e mi që janë në përditshmërinë e tyre, paktën duhet të jetë vullnetarizmi, humanizmi me këto persona. Sepse e kanë, si çdo profesion tjetër, është kthyer në një profesion biznes. Ka që vështirë është për të krijuar 11 mili bashki sa kemi, nëse nuk e di, 11 a 12 sa kemi do tani. Do bëhet të shpejti, po. Të ketë një qendër. Në çdo qendër shëndetësore do futet roli psikolog. Ti jep një qendër komunikacioni, po ai prindi çka para. Po, të shkoj atje të këshillohet drejtë me. Do jetë në strukturë, do jetë në strukturë. Por akoma, për shembull, sot drejtuesi i qendrave shëndetësore, po ju vlon truri se ku do riqëndroj? Psikologu. Se s'ka hapësira, më, nuk ka hapësira qendra shëndetësore për vendodhjen e tij fizike. Jo vetëm kjo, po unë. Do duhet të bëhen dyshe treshe tash në zyrat, se si normalisht zyra psikologut kërkon privatësinë e vet. Do të bëhen dyshe. Shko tek qendra shëndetësore numër 8 që shkova unë për të bërë intervistën pikërisht për rolin e psikologut, që do jetë që është mbrapa qendra te posta 8 te Tirana re. Shkova për të parë si do jetë ky dhe pyetja që i bëra jashtë mikrofon, më fal, po ku do ta vendosni ju psikologun? Ah, ke bërë pyetjen më me vend, unë nuk kam vend fare, tha për psikologun, dhe nuk e di fare se ku do t'ja gjej vendin. E kuptoni? Pra ne fusim role të reja, fusim organik të re, por ne nuk dim se ku do pozicionohet. Nuk e pozicionim fizik flasë, se ju tha që duhet intimitet. Po, Sonila, folëm vetëm për këtë, po folëm çik edhe për të moshuarit. Nuk mund të jetë pasi probleme demence, probleme të tjera që kanë. Braktisja nga të gjithë është bërë një plag aq që thell dhe aq rënd të shoqërisë. Po na dëgjojnë të moshuarit u japin fjalën që do të diskutojmë një tjetër blerta për atë se gjuna. Se dhe ata kanë problemet e tyre vërtet. Po, normal. Patjetër. Kam edhe një tjetër hapësirë publicitare, rikthehem për pjesën e tretë. Jam rikthyer në studio, jam në pjesën e tretë të këtij emisioni për sonte. Artan, kishe ti diçka? Po, kisha diçka. Për të vazhduar edhe bisedën që lanë zotrinët edhe zonjat e nderuar, zonjat e nderuar pasaj zotrinë panel, unë mendoj që është emergjente që të ngrihen grupe me sociolog, me psikolog, po me ekspertë të shëndetit mendor, dhe të fillojmë një po themi operacionet gjithë Shqipërinë, sidomos në zonat e veçanta ku janë njerëzit. Për njerë situatë. Edhe tek të moshuarit, më besoni në mënyrë shumë qytetare se ne prindit nemi, ne vim në familje, prindit tani janë duke u plaku. Jo të gjithë kanë fëmijët e tyre në banesa.
dikush ka ikur, dikush ka ikur në Tiranë, rrethet pothuajse janë të zbrazë, e vetëm duhet të ngrim grupe që të shkojmë te familjet e këtyre në radhë parë për të parë problemin e shëndetit mendor, po edhe për të parë çfarë probleme të tjera kanë, që qoftë të ndihemi në ana institucionale, po edhe si shoqëri, sepse kjo krijon edhe një pak të madh në pikpamja sociale dhe psikologjike për familjen, për qytetarin. Po natyrisht edhe ne si institucion dim ça bëhet, dim ku kemi probleme, dim ku kemi vatra, dim ku të izolojmë, na pipamja komunitare dhe individuale, se ka zona të veçanta, komunitetet që janë komunitete për shembull, që janë të ngujuara, që kanë probleme të gjakmarrës, ata kanë nevojë të parët, po themi për mbështetje sociale dhe mbështetje na pipamja e shëndetit social mendor dhe psikologjik, të gjitha këto, ë, për tu ndier institucioni. Në rrafshin në momentin e dytë mund të shikojmë, po themi, moshën e tretë, natyrisht edhe grupet adoleshente, që të shohim, kështu që unë mendoj që duhet të ngrihet një grup nga Ministria e Shëndetësisë, nga Ministria e Kulturës, Ekonomisë, me ekspert fushës, dhe të fillohet në kuptimin e një operacion për të filluar atë konceptin e parandalimit në rrafshin kombëtar të shoqërisë për të parë edhe problemet që kemi për të mos u agravuar edhe më shumë. Natyrisht, unë jam për konceptin e policentrizmit. Pra, u diskutua dikush ta institucioni atje, pra të vi psikiatrit e qendra shëndetësore, të jetë shkolla, po qendrat multidisciplinore, kulturore, të jenë në çdo njësi, pra të jenë edhe atje, pra për t'i dhënë mundësi dhe alternativa edhe qytetarit për të zgjedhur se problemet psikosociale apo të shëndetit mendor janë aq të diversifikuara sa ti s'mund t'i japësh zgjidhje me shkopin magjik, ama ti duhet t'i krijosh disa komponentë në pikpamja sociale, ekonomike dhe dukuse, që ai të ketë mundësi që do të vë në parku, do të bëjnë xhirot e parku, ai s'mund t'i gjenë në Nazare, më fal, të bëj 6 kilometra atje në anë të rrugës, një burr, një zotrin nderuar 70 vjeç atje, sepse se ka mundësin. Pra ne këto duhet t'i afrojmë atje, kur themu Nazare, tër Tirana, tër Shqipëria. Absolutisht. Kjo është simetria. Tirana është zgjeruar ai shumë sa ka. A kemi mundësi? A kemi mundësi? Unë them patjetër që kemi mundësi, na duhet thjesht dëshira dhe vullnet, sepse jemi popullsim plagë dhe nuk do kemi më burime njerëzore pas shumë kosh, edhe për dashur për t'i bërë na pikpamja praktike këto gjëra. Na pikpamja praktike do kemi vështirësi shumë të mëdha. Artan, nga pikpamja juridike dua të ndalem pak me ju. Çdo akt i një personi i diagnostikuar me probleme të shëndetit mendor apo që mjekohet ende nuk merr ndëshkim si të tjerët apo jo? Do t'i jap shembullin. Po themi vrasje krye e një krimi për vrasjen në gjakëndësie sipër nuk është një lloj si të kryesh një vrasje me paramendim. Paramendimi në gjakëndësie sipër dallon sepse te gjakëndësie sipër ti ke një turbullim psiqik dhe mendor të momentit. Pra edhe shkalla jote, niveli i inteligjencës apo ai që quhet momenti volitiv, natyrisht te gjakëndësia është më ulët. Është më kufizuar dhe merret si rrethan lehtësuese në gjykat. Për shembull, organizatat kriminale, kanë dashën e drejtë për drejtë, kanë paramendimin. Pra të gjitha këto ata kanë qetësinë, kanë veprimin, kanë pushtetin, pra ata kanë rrezikshmëri më të lartë sepse kanë përgjegjësi më të madhe. Kurse një qytetar që kryen një vepër penale që e kryen në gjakëndësia apo në momente sipër për pakujdesi apo neglizhencë, duhet para rrethanat, natyrisht ka rrezikshmëri më të ulët. Pra në këtë kënd vështrim, ulja e nivelit volitiv mendor shikohet si rrethan lehtësuese në raport edhe me veprimin që bën, po mund të jetë edhe rrethan rënduese, po themi. Në rastin konkret, pra shikohet, po gjithsesi, po themi problemi psikomental apo turbullimit psikik që quhet, që janë ato kategoritë që përcakton edhe psikiatria kriminale, merret si në përgjithësi merret si rrethan lehtësuese, po jo kur është sugjestionuar me veprim apo mos veprim në personi, që të simuloj veten sikur ka një lloj sëmundje të caktuara. Pse këto injerë? Duke lënë mënjan, po, duke lënë mënjan rastet abuzive, se ka ajo pak që abuzohet me këtë pjesë për të përfituar pikërisht nga kjo që parashikon ligji. Ka rastet pak të nga puna jojë, edhe për Marcelin e kam këtë pyetje, që ka persona të cilët janë të diagnostikuar më herët dhe për shkak të shkallës së tyre të agresivitetit kryen krime, po a ka raste që diagnostikohen më pas, pra nuk kanë marrë fare, nuk janë parë si të tillë edhe kanë qenë të rrezikshëm në shoqëri dhe kanë arritur në akte të rrezikshme? Shiko, teoria së drejtës, për shembull, filozofët italianë, zakonisht antropologët italianë që kanë hedhur poshtë teorinë së drejtës që njeriu lind kriminal, pra bënë Cesare Lombroso. Cesare Lombroso e hodhi poshtë teorinë që njeriu lind kriminal, pra për shkak gjenetikës. Edhe teoria kranometrisë e formës së Kafkës që ndikon. Sepse thoshte njeriu lind nga kaka dhe është kriminal. Çi do të thotë? Është teori që nuk i qëndron shkencërisht. Pra, sepse ka rënë diku në vitet 1900, fillim shekullit 20.
Dhe ju futum teorisë normale, teoria sociologjike që njeriu nuk lind kriminal. Pra, nëse neve kemi pasur një familjar me një problem, po themi, ka kryer vepër penale, unë nuk mund të lind kriminal se për shkak se babai im apo familjarim. Vim de Jean-Jacques Rousseau, që thotë që lindi mirë, po bëhet i keq në shoqëri, bën kriminal në shoqëri. Pra, të bësh shoqëri, po. Pra, në këtë rreth në jetë. Pra, edhe Jean-Jacques Rousseau që përmendi profesori, e trajtuan në pikpamja e së drejtës që njeriu e bën kriminal shoqëria. Në këtë këndvështrim, ti në rrethana të saktuara, shoqëria vetë të nxit, shoqëria vetë të nxit, që ti të kryesh vepra të saktuara kriminale, të cilat ti as mund t'i kishe menduar në moment saktuar. Po kjo ty nuk të përjashton përgjegjësia penale. Teoria e përgjithshme e së drejtës ndërkombëtare nuk nënkupton që ti duhet të marrë një mjekim të saktuar më përpara dhe ti të shpallesh i paaft në pikpamja psikologjike. Ka ndodhur edhe në Shqipëri, po edhe jashtë, që kanë kryer, ka pasur persona që kanë kryer vepra penale, u zhbër ekspertiza më pas dhe kanë dalë të paaft. Po, këtë doja. Kanë dalë të paaft. Kanë dalë të paaft mendërisht, pra kanë dalë të paaft dhe është vërtetuar. Po natyrisht, kur themi na mjek dhe na ekspert të fushës të pa kompromituar me këto proceset apo ndikime që mund të ketë. Pra ndodh që shkruaj një krim, po ndodh që shkruaj një krim dhe personi na ekspertiza që bëhet sepse në momentin që ti ndërveprojnë proceset biokimike në tru, lën shënja në gjak, apo në organet e tjera, në basë të ekspertizë edhe të jashme, për edhe brëndshme dalin në rezultatet e saktuara që ka ndodhur kjo, pra ndodh. E ke përjetuar edhe ti këtë situatë, pra të ka ndodhur ose e njohur me rastet tila? Pse e bëj këtë pyetje? Se nëse ne do të kishim një trajtim më të mirë ose një njohje më të mirë të shoqërisë, ndoshta persona si këta që vuajn nga probleme të shëndetit mendor, që janë të atila shpeshheri bëjnë agresiv, mund të ishim parandaluar disa ngjarje. Praktikisht po shohim shumë nga rastet e fundit, jo vetëm në rastin e dhunës, po edhe në rasteve të vetvrasjeve të femrave për shkak të problemeve. Përfshirë edhe vetvrasjen, po se agresiviteti është ai. Agresiviteti është deri aty. Dhe duke marrë nga eksponentë të caktuar, qoftë ka familja, bashorti ose bashortja ose shoqëria, domethënë në opinionin publik, domethënë ishte njeriu mirë, ishte njeriu urt, ç'ne që arriti deri në këtë akt. Më thonë, janë disa simptoma që mund t'jenë simptoma të brëndshme të një person, sepse depresione ke depresion të jashtëm, që ti e shfaq herpastere që një person problematik, janë dhe depresione të brëndshme. Që do të thotë, depresioni brëndshme më që ti akumulon me veten, nuk është se shfaq shumë simptoma në shoqëri, por ti është edhe krijohet një farë bariere ndaj personit që mos të shfaq është pikën kulminante pastaj. Po, dhe janë, sidomos rrezikshmë më lart janë këto persona që vuajnë përbrënda, që kanë depresion të brëndshëm, sepse nuk kërkojnë ndihmë. Janë më të vështirë. Janë më të vështirë. Normalisht qoftë edhe nga specialistët që janë të asaj fushë, duhet një kohë tepër e gjatë që arrit të marrë një kurim të saktë që të ketë me rezultat. Sepse janë persona që nuk flasin, nuk pranojnë asgjë dhe nuk pranojnë të kurohen. Dhe ti nuk mund ta kuptosh kur gjithsesi se çfarë realisht vuan ky person. Se ti thjesht e shef në konceptin ky është një njeri i urtë, nuk i bien që siç jemi ne me këto metaforat tona të përditshme në gjuhën shqipe që nuk na bie njeriu në qafë, shef punën e vet, të gjitha, por këto janë persona pikërisht që kur në një moment të caktuar ndodh një akt, mund të ketë probleme ose mund të ketë probleme në familje, mund të jetë me nëna me babain ose faktorët janë dhe faktorët më të ndryshëm. Si parandalojmë, po, si parandalojmë profesor? Që unë kam shkruar një libër i parafundit, jo, dy për parafundit, se është libri i 21-të që kam botuar, pse vriten dhe vetvriten shqiptarët. Është një libër në cilin kam bërë analiza të gjëra, të shkaqeve që të vetvrasjet e midis tyre dhe këto që kanë të bëjnë me problemet e shëndetit mendor. I cili dhe ka statistika, unë nuk e jap shifrën, po ka statistika për 100.000 banor, matet kjo, në perëndim ka një statistikë shumë më të ulët në krahasim me vendet e Ballkanit. Sikur se kuptoni që vendet e Ballkanit kanë ca specifika kulturore, historike dhe ekonomike, janë një rajon i veçantë i Europës si i ka më të agravuara këto fenomene që kanë të bëjnë me qoftë me shëndetin mendor, qoftë me kriminalitetin. Çfarë duhet bërë, me që më pyetët? Dy reforma sipas mendimit. Mos ma jepni shifrën, por është situata alarmante. Patjetër. Patjetër. Nuk e jap shifrën. Do ta mbaj sekret. Do lexojmë librin. Janë dy reforma janë të domosdoshme. Para reforma e jetës dhe e dyta reforma e shëndetësisë. Dhe këtë nuk e them unë. Por në të gjithë vendet e zhvilluara të botës e kanë kuptuar
që për të rregulluar problemet që kanë të bëjnë me shëndetin mendor, duhet rregulluar dy gjëra. Ato që kanë bëjnë, reforma e jetës, domethënë, mënyra e adoptimit të njerëzit me këtë jetën e sotshme, që sikur se thot filozofi Zygmunt Bauman, është në një teren të rëshitshëm, likuid, të pasigurt, apo jo, nuk njeriu nuk është i sigurt sot, pra nuk asgjë nuk e të sigurt. Duhet luftosh për ta mbash këtë gjë. Dhe ne duhet i mësojmë njerëzit t'u kaliti mendjen e tyre që jeta e sotshme kjo është jetë në garë, në jetën në garë, në jetën ku ti ke pranë pranë suksesin dhe dështimin. Në çdo fushë të jetës atëre do të thotë që ti duhet dish të administrosh fort veten për të arritur suksesin. Dhe në qoftë se nuk e arrin suksesin, nuk do të mendosh që është fundi botës dhe të bjesh në gjendje depresive dhe të kalosh pastaj gradualisht deri të shkosh te psikiatri. Po përkundrazi, të gjesh shkakun e asaj që pse ke dështuar dhe të marrësh rrugën e durë, rrugën biofilike, rrugën e shëndetshme dhe jo rrugën nekrofilike, rrugën drejt vdekjes. Sepse njerëzit që marrin këtë rrugë, që dobësojnë shëndetin mendor, siç e tham, nuk e kanë fundin jo gjithmonë kanë fundin të mirë. Dhe ne duhet jemi të vërtet, prandaj dhe gjendja është e kemi alarmin. Dhe e dyta është reforma e shëndetit. Reforma e shëndetësisë. Reforma e shëndetësisë tek ne janë bërë reforma dhe ne nuk mund të jemi në një listë apo jo, kanë ndryshuar shumë gjëra etj. Po megjithatë, në fushën e shëndetit mendor akoma duhet bërë më shumë. Pikërisht për ato që tham, për ta bërë shërbimin shëndetësor që ka të bëjë me shëndetin mendor më të shtrirë, më të demokratizuar, më kapilar, më pranë komunitetit. Në qoftë se ne nuk do ta bëjmë ta, pra në qoftë se do e kemi këtë hendekun kaq të madh, midis dhe më shumë prodhojmë letra shëndetësore sesa shërbim shëndeti, atëherë do të thotë që problemet e shëndetit mendor për njerëzit që kemi anë mban Shqipërisë, që të mos bëjmë gënjeshtarin, mos bëjmë dhe hipokritin, se shkollaj të thuash nga maja e karrikës qeveritare apo nga maja e televizionit thuash që ne i kemi se ja ku është merr këtë letrën, çoj atë letrën atje, atë letrën çoj pastaj tek ai tjetri, edhe sa të çojmë letrat ne nga njëri vend tek tjetri, problemi i shëndetit mendor do të vi ska psuar pasojat. Dy gjëra pra, e para ti mësojmë njerëzit me këtë jetë, kjo është vallja. Ky është rodi. Tu do e kërcejmë vallën njerëzit tan. Me këto temperament, me këto probleme, me krimin, me këto, me prostitucion, me me prostitucionin dhe me këto lojën politike, atëherë do të thotë i mësojmë fëmijët tanë të bëjnë fort për ta përballuar jetën. Ndryshe, nëse e mendojmë se fëmijët i fusim në provet dhe mendojmë t'i sigurojmë ne të gjitha kushtet, apo duhet t'i mbrojmë ne nga të gjitha turbulencat që vijnë rrotull tyre, nga tufanet që vijnë rrotull tyre, nuk i kemi përgatitur për jetën. E para dhe e dyta, duke qenë se fenomenet sociale po vijnë duke u agravuar, atëherë do thotë që duhet marrim institucionet e parandalimit dhe të rehabilitimit që kanë të bëjnë me shëndetësinë. Dua ta mbyll me Sonilën, vetëm shkurtimisht se jam në minutën e fundit. Studimi ose sondazhi që u bë në Elbasan shërbeu, pra morët u mor një shifër nga institucionet cilën ju bashkunuat, po a do vihet në lëvizje? Ky studim u mbështet nga Lëviz Albania faktikisht, dhe të gjitha të dhëna do t'i referohen edhe Lëviz Albanias, por do t'i referohen më saktë edhe bashkisë e Elbasanit, dhe të dhënat do merë në konsiderat nga bashkia e Elbasanit në Elbasan. Kur është bërë studim? Sa po. Bilet të dhënat, madje të dhënat, kanë dalë para tre ditësh të studimit që u përfundua. Dhe bashkia e Elbasanit bashkë me një peticion në bazë të rekomandimeve të gjetura që do të adresojnë pikërisht një grup të rinj që janë depistuar, do duhet pastaj që të çojë këto rekomandime drejt le të themi Ministrisë së Shëndetësisë por edhe ministrive të tjera të linjës. Nuk është vetëm çështja kjo Blerda, çështja është që ky është Elbasani është një qytet, por sy duhen këtu nga të gjitha qytetet sepse edhe aty ku ka zbrazdësi, ku të rinjt kanë ikur, po flas për kuksin për shembull, një plagë ku të gjithë të rinjt kuksian kanë shkuar drejt Londrës këtë sezon veror. Dhe nëse një klasë kishte 16 djem, nga këta 16 vetëm 2 shkuan në fakultet sepse 14 të tjerë shkuan drejt Londrës, kjo është një këmban ju e madhe, po le të themi janë braktisur prindër, është braktisur shoqëria dhe mos për më tepër kemi akoma më shumë plagë të thella të shëndetit mendor në shoqërinë shqiptare. Kur ikin të rinjt shtohen më shumë problemet. Edhe ata kanë probleme mendore, është e vështirë. Absolutisht. Djem dhe vajzat tona emigrante mos kujtohet se kanë. Ikja e të rinjve, ikja e të rinjve e ka shtuar edhe më shumë dimensionin e problemit të shëndetit mendor, sepse ata po përballen me shumë probleme. Shumë probleme. Shumë shpejt në një tjetër emision unë do doja t'ju kisha përsëri për diskutuar pikërisht këtë, për të rinjtë që na ikin edhe me atë që ata përballen, ata dhe prindrit që lënë këtu. Unë isha shumë e nderuar që ju kisha të katërve sonte në studio dhe diskutuam për shëndetin mendor. Kujdesuni për shëndetin mendor, ndoshta jam e gabuar, po është baza për të kujdesur pastaj me gjithçka tjetër me cilën përballemi çdo ditë. Ju falenderoj shumë që na keni ndjekur, do rishihemi në emisionin e ardhshëm.